Përshëndetje zona dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Info Magazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Të paralajmërojmë edhe debatin sot. Greqia përfshihet nga zjarri, të paktën 74 persona që kanë vdekur dhe mbi 30 të tjerë të lënduar nga flakët që përfshin zonën kryesore që përfshiu atë të matit. Deri tani një shtetas shqiptar apo do të jetë lënduar. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradina i thot se kompromisi i dhimbshëm nën kupton njohje në ndërsjell në mes Serbisë dhe Kosovës në raport me krimet e bëra të Serbisë në Kosovë. Prezidenti Hashim Thaçi nga ana tjetër insiston në konsenzusin e gjerë politik për fazën finale. Një ciklist humbi jetën në aksident komunikacioni në zonën e fushë Kosovës, ai bëhet viktima e 45 nga janari i këtij viti. Policia njoftoi për themelimin e një task force sot për rrugët e vdekjes. Flasim në studion e Info Magazinës. Edicionin e sotëm të Info Magazinës zonë e zotëri e nisi me lajmin kryesor që vjen nga arena ndërkombëtare. Është 74 numri i të vdekurve dhe mbi 30 të lënduarve nga zjarret që përfshin Greqinë si rezultati temperaturave të larta që janë regjistruar kohëve të fundit. Një shtetas shqiptar raportohet të jetë lënduar, përderisa raportohet për shumë të zhdukur të tjerë nga autoritetet greke. Le të ndjekim kronikën me të reja të fundit. Një pjesë konsiderueshme e pyjeve greke u bën shkrumbehi të martën. Zjarri i madh etymi që po shkaktohet nga djegja e pyjeve ka marrë jetën e 74 njerëzve, 26 prej të cilëve u gjetën të vdekur në një vill. Deri më tani raportohet për mbi 160 persona të lënduar nga flakët etymi, ku në kujdesin intensiv janë 11 prej tyre. Mediat në Shqipëri raportojnë se në mesin e viktimave ka edhe shqiptar, por zyrtar nga ambasada e shtetit shqiptar në Athinë, të kontaktuar nga Klan Kosova, kanë thënë se deri më tani kanë informacione për vetëm një shtetas shqiptar që ka pësuar lëndime, e i cili gjendet i shtrirë në spital dhe është jashtë rrezikut për jetë. Si pas ambasadës së Shqipërisë në Greqi, nga kontaktet që kanë me autoritetet në Athinë, deri më tash ndër të vdekur nuk ka shqiptar. Ndërkohë që zona e matit tashmë ka marrë një pamje të zymt, me njerëz duke vrapuar rrugëve drejt Bregdetit për të shpëtuar nga zjarri, me që rrugdalja e vetme nga këtu është deti. Kryebashkiaku i Rafinës ka thënë se numri i të vdekurve mund të jetë me tre shifra, pasi ka dyshime se disa njerëz janë hedhur në det për të shpëtuar nga flakët dhe janë mbytur. Kryeministri grek Alexis Tsipras shpalli gjendje emergjente dhe kërkoi nga banorët e zonës që të harrojnë pronat e tyre, por të tentojnë të shpëtojnë nga kjo katastrofë natyrore. Ky është zjarri më i madh e vdekjeprorës që ka kapluar Greqinë pas vitit 2007, kur po nga zjarret vdiqën 60 njerëz. Zjarret në pyje mbetën të vazhdueshme në Greqi gjatë stinës së verës. Që nga e diela, ky vend është goditur nga një valje të nxehtit tropikal, ndërkohë që shërbimet meteorologjike kanë parashikuar temperatura deri në 37 gradë Celsius për Athinën dhe 41 gradë Celsius në pjesën qendrore të vendit. Përhumbjet e jetëve në Greqi ka patur reagime edhe këtu në Prishtinë. Presidenti Hashim Thaçi që shkruajti në Facebook se janë të tmerrshme dëshmitë për viktimat, por si pas ti duhet të jep për zemër, për lajmet, për heroizmat e zjarë fikzve dhe shpëtimtarve. Atje shefi shtetit teksuj se Kosova solidarizohet me fqinit dhe është e gatshme të ndihmoj. Ndërkaq Ministri Punve të Jashtme Bexhet Pacolli i ka dërguar një letër solidarizimi homologut grek Nikos Kocias pas tragedisë nga zjarët që ka përfshirë Athinën. Ndërkohë, lajmi i fundit është se edhe Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj në konferencën për medie ka insistuar se në rast se nevoje për popullin grek mund të dërgohen edhe njësitet e forcës së sigurisë së Kosovës si shenjë solidarizimi ndaj situatës së fundit atje. Ndrojmë temë të informacioneve, kthehemi në vend, një 40 vjeçar ka humbur jetën si pasojë një aksidenti rrugor në fushë Kosovë, viktima i cili ishte duke ngasur biçikletën është përfshirë në një aksident me një makinë rreth orës 15 në fshatin Bardhi Madh. Vozici dhe pasagjeri veturës kanë pësuar lëndime trupore dhe të njëjtit aktualisht janë në ÇKUK duke marrë trajtimin e nevojshëm mjekësor. Policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka filluar një hetim lidhur me rrethanat dhe shkaqet e këtij aksidenti tragjik.
dhe mu lidhur me situatën e fundit krijuar me aksidentet tragjike në për rrugët e Kosovës, është policia e cila ka themeluar task force-ën për parandalimin e aksidenteve në trafikun rrugor. Ky veprim është ndërmarrë me synimin e ngritjes së nivelit të sigurisë, parandalimin e aksidenteve të trafikut dhe zbatimin e ligjshmërisë në funksion të menaxhimit dhe kontrollit të trafikut rrugor. Qëllimi kryesor i kësaj task force është që përmes komandës dhe kontrollit të ndikohet direkt në parandalimin e aksidenteve të trafikut rrugor, duke angazhuar sa më shumë personel policor nga niveli qendror dhe ai lokal, duke përfshirë edhe stafin udhëheqës të policisë. Plani veprues dhe parandalues i saj parashet përfshirjen, koordinimin dhe bashkëredimin e njësiteve të ndryshme në terren në pika kontrolli, akse rrugore, si dhe aplikimin e metodave të ndryshme të avancuara nga njësitet policore për arritjen e parandalimit të aksidenteve në tërsi e në veçanti të atyre me pasoja fatale. Gjithashtu për të arritur dinamikën e ndikimit tek shoferët pjesëmarrës në trafik do të aplikohet zero tolerancë ndaj të gjithë kundërvajtësve. Trojmë temë të informacionit, fokusohemi tek dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, zonja dhe zotri. Flasim për kryeministrin e vendit Ramush Haradinaj, i cili ka shpjeguar sot para gazetarëve pas mbledhjes së qeverisë se çfarë do të thoshte kompromisi i dhimbshëm për Kosovën në një marrëveshje finale me Serbinë në dialogu ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Njohje në ndërsjellë, por dhe krimet e bëra nga Serbia këtu në Kosovë, i ka shpjeguar vetë shefi qeverisë. E ndjekim deklaratën bashkë. Ka kompromis më të dëmshëm, është ai gjetje vendishëm, se fakti njohjes me Serbinë në kupton një lloj falje, pra kur njihemi reciprokisht, pra është kompromis i dëmshëm për Krushen, për Mejen, për Ljubenicin, për gjithë të vene, pra kjo është kompromis i dëmshëm. Jo se falen krimet në aspektin ligjor, por është një lloj falje, një lloj pajtimi nga momenti i njohjes reciproke i lidhjes së marrëdhënieve me Serbinë, pra është një lloj kalimi nga ajo dhimbje e nga ato që vujtë që ka kalu popli an, na e dim, gjysma poplit ka qenë zhvendosne. Jashtë vendit, nëna vendit e dini si ka shku, ekonomitë familjare, viktimat, damet, mbi gjitha ato kalojmë, pra kjo është një kompromis i dhimbshëm për Kosovën. Po mendoj kjo është më i madhi dhe më kryesor dhe më shtiri është për popullin e Kosovës me kalu mbi këtë. Presidenti i vendit sot ka bërë thirrje edhe njëherë për spektrin politik që të krijojnë unitetin e nevojshëm për fazën finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Edhe presidenti i vendit Hashim Thaçi ka folur për kufizimet që i ka pala kosovare në një ujdi finale me Beogradin zyrtar. Ndjekim kronikën. I ka shpeshtuar konferencat për media. Presidenti Hashim Thaçi në këtë mënyrë po insiston në konsensusin e munguar nacional të politikës kosovare. Kjo në raport me fazën finale të dialogut me Serbinë në Bruxelles. Duke qenë se bashku ne në proces, vetëm një adresë mund tjetë shqesuar, aja është Beogradi. Por duke mos qenë së bashku, vetëm një adresë është e gëzuar, aja është Beogradi. Duke qenë bashkuar, ne lehtësojmë punën edhe bashkimit evropian, edhe e fuqizojmë mbështetjen edhe më të madhe të shteteve të bashkuara të Amerikës. Në paraqitjen e së martës para gazetarëve, i pari shteti tha se çfarëdo marrëveshje që firmoset me Beogradin do të merr vulën e fundit nga kuvendi i Kosovës. E sa për spekulimet se si ujdi finale me Serbinë do të bëhet të shkëmbim territorësh o ndarjet të shtetit, Thaçi thot se këto opsione janë në tavolinë veç në mendjen e disa personave. Marrëveshja përfundimtare Kosovë-Serbi do të jetë mes dy vendeve të pavarura. I pyetur për ta komentuar deklarimin e kryetarit të kuvendit Kadri Veseli se një parti opozitare veç është pajtuar të bëhet pjesë e dialogut, Thaçi nuk dha përgjigje. I pari shtetit po anë se nuk mund të ndodhi ecimi i planit të serbëve të Kosovës që nëpërmjet asociacionit të menaxhojnë me resurset natyrore, sikur që është liçeni gazivodës. Tash pretendimet e ndryshme ne nuk mund t'i frenojmë, por nuk mund të përfshihen ato gjëra që nuk janë në përputhshmëri me kushtetutën, ligjet e Kosovës dhe ligjin për veçanërisje lokale, gjithashtu edhe opinionit të gjykatës kushtetuese të Kosovës. Duke mbetur në këtë temë, kryetari akuzoi homologun serb Aleksandar Vučić se është i fiksuar pas territorit të Kosovës që Serbia ka humbur me 1999.
Edhe nga takimi fundit, shoh që Vučić është një njeri i pari parushëm në drejtim të qasjes në raport, apo i pandrejshëm në raport me Kosovën, por drejta është në anën tonë dhe do të punojmë maksimalisht që kjo marrëveshje të arrihet mes të dy vendeve, që është një marrëveshje që do të ndihen mirë dhe dinjitetshëm të dy palët. Në këtë paraqitje, presidenti ka përmendur 8 vjetorin e vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, që kishte konkluduar se shpallja e pavarësisë së Kosovës nuk shkel ligjet ndërkombëtare. Sipas Hashim Thaçit, ky vendim i GND-s është fitoria më e madhe deri tani i shtetit që si vjet i bëri 10 vjet pavarësi. E homologu serbi Thaçit, Aleksandar Vučić, ka deklaruar se Kosova nuk është interesuar të formojë asociacionin në komunave me shumicë serbe. Vučić theksoi se afati i fundit për formimin e asociacionit është 4 gushti dhe se nuk do të ketë asgjë nga kjo. Sipas këtij qëllimi vetëm i Prishtinës është të marrë veriun në Kosovës. Tanjugu ka cituar presidentin serb të ketë thënë se Britania është interesuar që Serbia ta njehë pavarësinë e Kosovës dhe që sipas tij nuk është një zgjidhje kompromisi. Njohjen e Kosovës nga Serbia po e kërkojnë me ngulmë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gazetar serbe Danas shkruan se amerikanët kanë dërguar javë më parë një dokument kornizë në Beograd të përgatitur nga Instituti Lindje Perëndim, në cilin thuhet qartë se dialogu i Brukselit duhet të sjellë njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë. Gazeta shkruan se kryeministri Ana Brnabić ishte mysafire këtij instituti amerikan me ndikim që përgatiti dokumentin për çështjen e Kosovës, e cila muajin e kaluar ju prezantua Beogradit. Në dokumentin Koha për veprim në Ballkanin Perëndimor, rekomandimet për diplomacinë amerikane, shkruan se SBA duhet të inkurajojë BE-n të rinisë dialogun e Kosovës me Serbinë në mënyrë që të ndalet shitja e ngadalshme në një konflikt të ngrirë. Ndërsa ndarësimin në NATO, sipas këtij dokumenti, do duhet mbetej opsion për Serbinë, por se pritshmëritë e SBA-s duhet jenë të ulta për shkak të së kaluarës të operacioneve të NATO-s në region, si dhe për shkak të kundërshtimit me gjas të ashpër të Rusisë. E krye diplomati serb Ivica Dačić ka refuzuar anëpushimin e kërkuar nga kosovarët në lobimin e tij për tërheqjen e njohjeve të shtetit të Kosovës. Diplomati serb ka thënë se kjo nuk duhet të jetë e mundur, derisa Prishtina dhe mentorët e saj vazhdojnë të lobojnë për njohjen e Kosovës. Sipas tij është dukshme se Haradin e kohën e fundit është i nervozuar dhe po tregohet siç e ka quajtur ai një lloj maniaku me kërcënime. Dačić është interesuar të mësojë nëse fjalori i kryeministrit kosovar është i aprovuar edhe nga aleatët e tij. Ndrojmë temë të informacioneve zonja dhe zotri dhe flasim për ministrin e drejtësisë Abelard Tahiri, i cili sot ka takuar krye prokurorin e shtetit Aleksandër Lumezi. Një çështje që u diskutua në takimin e përbashkët ishte bartja e kompetencave nga uleksit tek autoritetet vendore për të hetuar rastet, derisa problematik sipas këtij takimi del të jetë rasti ose rastet e ndryshme të krimeve të luftës, cilat më herët janë hetuar nga misioni evropian për sundimin e ligjit. Dibrani Strefi. Nga qershori i këtij viti të gjitha rastet të rënda kriminale kanë rënë në duar të prokurorëve vendor. Kështu me përfundimin e mandatit të Oleksit, prokurori speciale janë bartur të gjitha rastet nga ky mision. E të martën në këtë zyrë erdhi edhe ministri i drejtësisë Abelard Tahiri. Ky tha se rastet e trashëguara janë sfidë e madhe. Sfidë mjaft e madhe është edhe lëndë të cilat dorëzohen nga Euleksi në prokurinë speciale, është një numër mjaft i madh i lëndëve, të cilët dojnë trajtim, pra të gjitha këto çështje ishin temë e diskutimit. Tahirin njoftoi se do të ketë staf shtesë për prokurorinë speciale, krahas 5 prokurorëve që janë në procedurë të rekrutimit. Ndërkohë këtu është biseduar edhe për riorganizimin e këtij institucioni e për të rritur efikasitetin. Shefi i këtij organi ka një ide. Ndjesin njoftoa për nevojët e prokurorisë, se duhet të jenë 18 prokurorë, dhe ne mendojmë se për të ketë një prokurori sa më efikase të dohet në 3 departamente, departamenti për krime luftë terrorizëm, krim të organizuar dhe krim të organizuar që është financiare. Por kur është fjala për krime të luftës, kjo çështje mbetet një sfidë e madhe për këtë prokurori. Vetëm gjatë vitit të kaluar i kemi pasur 23 raste të cilat i ka trajtuar dhe i ka kryer prokuria speciale në forma të ndryshme. Aty kemi edhe akt akuza, kemi edhe udhje dhe pushim. Lumezi tha se të dyshuarit për krime luftës që fshihen në Serbi është pamundur që të gjykohen në mungesë.
Kjo për arsye që nuk lejohet me kodin e procedurës penale, por megjithatë ai tha se duhet shikuar një mundësi rreth kësaj çështje. Të rishikoj mundësinë që disa persona vetëm për rastet e krimeve të luftës të mund të gjykohen dhe mbasi që bëhet aktgjykimi i plot fuqishëm, atëherë nëse ai person kapet nga autoritetet të Kosovës, të mbahet edhe një gjykim në procedurë pak më të shkurtuar, të jepet e drejta që të deklarohet lidhur me veprën e tij. Pavarësisht kësaj, Reshat Millaku tha se angazhimi i prokurorëve nuk ka munguar në zgjidhjen e rasteve të krimeve të luftës. Dy prokurorët kanë punuar shumë me Njësinë për Krimet të Luftës të Kosovës. Janë me 10 persona që kërkojnë ndihmë juridike, që kërkojnë me letër arrestime. Pse s'mund bëhen akuza? Akuza ta kërkojnë, s'mund bëhen se ligji i procedurës penale nuk lejon. Ndërkohë, Millaku foli shkurtimisht edhe sa u përket hetimeve për rastin e vrasjes së Oliver Ivanovićit, duke shtuar se ende nuk ka ndonjë të re rreth zbardhjes së këtij rasti. Shefi ekzekutivit kosovar Amos Haradina është shprehur tet i kënaqur me aprovimin e ligjit për trajtimin e ndërtimeve pa leje. Përmes një shkrimi në Facebook, Haradina ka thënë se me miratimin e këtij ligji do të forcohet buxheti i komunave, si dhe do të përcaktohen pronarët legal. Tani sipas tij, secili qytetar mund të shfrytëzojë drejtën e tij për të regjistruar pronën dhe të operojë me të. Me këtë ligj, siç ka thënë Haradina, i përfiton qytetarët dhe ndryshon edhe statusi i komunave, të cilët forcojnë buxhetin e tyre dhe përcaktojnë pronarët legal. Tutje e ka shtuar se trajtimi gjithë përfshirës i ndërtimeve pa leje, thjeshtësimi i procedurave, ulja e kostove për legalizim pronës janë vetëm disa nga përparësitë e këtij ligji, të cilët duhet të shfrytëzojnë qytetarët. Gjykata themelore në Gjakove ka hedhur poshtë pjesërisht akt akuzën ndaj ish-kryetarit të komunës së Gjakovës dhe aktualisht ministrit të infrastrukturës Pal Lehaj. Prokuroria speciale e Republikës së Kosovës më 10 prill 2018 kishte ngritur akt akuzën ndaj Pal Lehajt duke e ngarkuar me dy vepra penale, atë të keqpërdorimit të detyrës zyrtare dhe të përvetësimit në detyrë. Por gjykata themelore e Gjakovës e ka konfirmuar akt akuzën sa i përket veprës penale keqpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar, derisa ka hedhur poshtë akt akuzën për veprën penale përvetësim në detyrë. Në akt vendim thuhet se sa i përket veprës penale të keqpërdorimit pozitës zyrtare ndaj të akuzuarit Pal Lehaj, provat që janë bashkangjitur akt akuzës nga ana e prokurorisë janë të pranueshme dhe qëndrueshmëria e tyre do të vërtetohet në seancën e shqyrtimit kryesor. Kjo gjykatë ka konfirmuar akt akuzën për keqpërdorim të pozitës zyrtare dhe mashtrim lidhur me subvencione dhe ndaj të akuzuarve tjerë Ismet Isufi, Pashk Syla, Bekim Syla, Teuta Mejzini, Dafina Thaçi dhe Veli Hadaraga. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukishi, ka pritur në takim përfaqësues të Agjencisë Kosovare të Privatizimit dhe të kompanisë Elkos pas dënimit prej 1.3 milion eurosh që ka shqiptuar AKP-ja ndaj kësaj kompanie, me arsyen që kjo e fundit nuk ka përmbushur obligimet e kontratës. I pari Odës Ekonomike të Kosovës tha se duhet gjendet një epilog mes të AKP-s dhe Elkosit. Fatos Islami, menaxher general nga Elkos, tha se kushtet e kontratës janë përmbushur, ndërka që vendimi AKP-s është tendencios. Për Skënder Hasani, kryesues i njësisë për monitorim, kontroll dhe administrim direkt në AKP, tha se Elkosi nuk ka përmbushur kushtet e kësaj kontrate. Në lajmi fundi që vjen në redaksinë e Klan Kosovës është se pjesëtarët e organizatës të bashkuar për kafshët kanë dalë para galerisë kombëtare të Kosovës për të reaguar me protestë ndaj veprës Tet Lop Kosove të artistit Sislej Gjafa. Driton Gusia nga kjo organizatë ka thënë se kafshët nuk duhet përdorën për të bërë artë si që bënd ditur pra Klan Kosova, si pas ti kafshët si pjesë e ekspozitës të dua pa e ditur, po vuajnë aty dhe se ambienti para galeris nuk është i përshtatshëm që ato të vendosin aty, qoftë edhe nëse lëshohen për kullos. E më herët, Galeria Kombëtare e Kosovës ka dalë me shpjegim lidhur me ekspozitën e Sislej Gjafës. Detajet i marim vesh nga kronika në vazhdim. Vend qëndrimi i tyre u bë shkak për thirrje proteste. Mbyllja e këtyre tet lopëve pranë galerisë kombëtare ka shqetësuar aktivistët për të drejtat e kafshëve. Ndaj kundërshtimin e projektit të artistit Sislej Gjafa e kanë paralajmëruar se do ta bëjnë përmes protestës së thirrur për të martën pasdite. E lidhur me këtë, disa fjalë kanë drejtuesit e galerisë. Është e dhëmshme që një artist i përmasave botërore dhe një institucion kryesor për art vizual në Kosovë
vehen në pytje për qështje teknike, derisa qëndron e hapur një ekspozit originale, geniale. Si pas Aganit, mirëmbajtja e kafshëve po bëhet si pas rekomandimeve të Ministrisë e Bujqësisë, ndërsa që për këtë paraprakisht konsultuan edhe veterinerë. Objekti ynë i ka 120 metra katror, që do të thot pjesërisht është embulluar, që do të thot se janë 15 metra katror për kokë. 3 herë më shumë se hapsira e rekomanduar për brenda dhe 2 herë më shumë se hapsira e rekomanduar për jashtë. E pronari i lopëve tha se kështu të mbyllur ai mban edhe në fshat pas janë lopë të fermës. Kushtet janë tepër të mira, tepër me ujë, me kujdesin e kanë 24 orë, ditën, natën, që në shpitemi unë natën si rri. Për protestuesit, dy fjalë pati edhe vet autori i ekspozitës, Sisley Gjafa, veç se në pamundësi të jetë prezent, ato i përcolli drejtoresha e galerisë. Thot, unë jam vegetarian, jutua pa e ditur. Lopët do të qëndrojnë këtu deri me 25 gusht, kur edhe përmbyllet ekspozita të dua pa e ditur e artistit Sisley Gjafa. Shputemi për spote publicitare, zonja dhe zotri, për të diskutuar më pasaj rreth rrugëve të vdekjes në Kosovë, duke e ditur numrin e madh të aksidenteve në komunikacion që ka përfunduar me përmasa tragjike. Pas pak do të jemi bashkë me zotin Bekim Ahmeti, ekspert i komunikacionit në studion e Info Magazinet, dhe derisa nga distanca, do të jemi me zëvendës ministrin e punëve të brendshme Izmir Zeka, i cili do të fletë për masat e institucioneve kosovare lidhur me situatën e krijuar së fundmi. Spote publicitare. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës Zonja dhe Zotri, duke e ditur situatën e fundit krijuar në trafikun rrugor në Kosovë, rastet që po raportohen pothuajse secilën ditë për vdekje në komunikacion. Marim shkas që diskutojmë dhe të analizojmë se pse po vjen tek një situatë e tillë, ku qëndron problemi, është tek institucionet, është tek gjendja e rrugëve, apo çfarë pritet të bëhet në fakt për ta përmirësuar një gjendje që është goxha shqetësuese për opinionin publik kosovar. Në studion e Infomagazinës jam bashkë me zotin Bekim Ahmeti, që është ekspert i komunikacionit. Zotin Ahmeti, mirëserdhe në studion e Infomagazinës. Faleminderit, mirësugjeta, faleminderit për ftesë. Një situatë shumë e rëndë krijuar kohëve të fundit, apo jo, nga lajmet që i keni marr vazhdimisht dhe që po i marrim bashkë në fakt për vdekje pothuajse secilën dy ditë. Po, pra, vdekjet po ndodhin si rezultat i gjendjes jo të mirë të rrugëve edhe gjendjes ngazëve, shoferve. Na kemi një, prej disa pej tre elementeve, kryesisht formohet një bashkësi e cila ndërlidh këto elemente bukur mirë në aspektin e gjendja teknike automjetit, njeriu dhe rruga. Njeriu është faktori kryesor ku sipas ekspertëve flitet që 85% është faktori njeriu, 85%, kurse 25 ose 15 ndodhet atëre gjendja teknike rrugës dhe automjetit. Pra thoni është kombinim faktorës që ka sjellë një situatë të tillë. Po, kombinim faktorës, mirë, po kryesori është faktori njeriu, sepse jo rrallëherë njeriu bën te kalimin e shpejtësisë, jo rrallëherë ai nuk ja përparësi kalimin dhe jo rrallëherë ai shkel rregullat e komunikacionit duke qenë i vetëdijshëm, kurse mjeti dhe rruga janë dy elemente të vdekura, të cilat nuk flasin, mirë po flet gjendja sot e numrit madh të aksidenteve në komunikacion. Mirë, do ta vazhdojmë këtë analizë detajisht, sepse do duhet edhe një opinion i zyrtarëve institucional se çfarë po ndërmerret dhe si po e trajtojnë atë situatën e fundit të krijuar. Policia e Kosovës, siç njoftuam më herët, ka themeluar një task force që parapart të niste edhe vitin e kaluar, duke ditur një aksident shumë të rëndë komunikacioni që pati ndodhur tek rrethi ndërmjet Prishtinës dhe Fushë-Kosovës, që lidh Mitrovicën me Prishtinën, një aksident që pati tmerruar opinionin publik kosovar. Çfarë kishte ndodhur me atë task force-in e vitit kaluar dhe cilat janë masat e reja? Halil Berisha, gazetari i Klan Kosovës, zhvillon një bisedë me zëvendës ministrin e punëve të brendshme Izmir Zeka. Le ta ndjekim bisedën për të rikthyer më pastaj në studio me zotin Ahmetin. Zotë Zeka, sot policia Kosovës e ka themeluar një task force, apo na tregoni pak në pika shkurta qëllimin e kësaj task force?
Task Force-a që është themeluar sot pikërisht ka 2-3 objektiva, apo do të mendojmë pak a shumë që të sharoj opinionin e gjerë se cilat janë arsyet. Përveç punës dhe angazhimit të policisë Kosovës, respektivisht policisë së trafikut në nivel Kosovës, tash janë vënë në sistem pothuajse gjitha mekanizmat e policisë, duke u nisur stacioneve policore deri në nivelin qendror. Përveç punës që bëjnë aktive policia, edhe përveç punëve që kanë obligative, atëherë do të një pjesë, një kod veçantë do t'ja kushtojnë edhe çështës trafikut. Arsyeja është thjesht, nuk është kjo për të problematizuar në opinion ose për që qytetarët e Kosovës të shohin se po ndonë ndonjë ndryshim i madh, po është e rëndësishme se ne gjatë kësaj kohe, sa janë mërgjimtar, për shkak fluksit të madh, për shkak edhe ne i dimë që krejt edhe rrugët nuk janë të rregulluar si duhet, për shkak themi edhe të drejtën disa aksidenteve që kanë ndodhur dhe për shkak kontinuitetit punës që vënë policia, ne kemi bërë task force-n me qëllim që sado kudo të arrijmë që të eliminojmë këto farë raste që po ndodhin të rënda, rastet e vdekjes në komunikacion. Po duhet t'ja them një statistikë që duhet ta kenë qytetarët në konsiderat se krahasuar me vitin e kaluar, diku mbi 1300 aksidente janë më pak. Domethënë Kosova nuk është në një vend që ka probleme të mëdha me aksidente, normalisht me numrin e vdekje jemi krejt pak neoshëm, ne si institucion edhe si polici e Kosovës, në kjo ka qenë një arsye që s'paku të jetë një sensibilitet më i madh dhe të jetë edhe një numër më i madh i policëve në teren, respektivisht që do të mirën ekskluzivisht me trafikun. Ju e dini që policia e Kosovës ka mekanizma të ndryshëm që funksionojnë. Pjesë e veçantë është çështja e trafikut e policisë. Po tash një pjesë e madhe e policisë do të jetë komponent e cila do të jetë ndihmëse e trafikut. Prandaj është bën këtë kohë, arsyeja ka qenë më shumë edhe e fluksit të njerëzve, ardhjes së mërgjimtare për të krijuar kushte normale për të gjatë kësaj kohe, normale edhe për me vozit, edhe për reci, edhe për gjithka, po një kosisht edhe për të vunë konsiderat që numrin e konsiderushim që ndodhën të vdekje e kohet të fundit. Me gjitha zotit Zeka, vitin e kalum ka qeni task force til që është themelu me 1 gusht, për shkak të aksidenteve që ka ndohë ma heret. Pse edhe këtë vit është prit që me ndohë këtë aksidente edhe nuk o themelu task force ma heret, ndoshta në fillim të verës ku edhe vinë bashkë betartë. Tëmë të drejtën, ne kemë ndu, vlerësimet janë të brendshme, janë tonat. Ne kemë ndu që me gjitha të ligji për automijet e tjera, dhe vendimi që është marri fundit, në bazë krejt në analizave tona, kemë lasu që nuk do të ketë numër të vdekjeve të tilë, po edhe aksidente. Unë e o thash një shifër të aksidenteve që dalon rëndësisht për vitit kalë lumë që kanë ndikua, dikun 1300 aksidente janë më pak, dhe nuk është numëri vogël krasu me gjendjen. A jemi të knoqën? Nuk jemi të knoqën me gjendjen në trafik, nuk jemi. Po me gjithatë ne jemi ka bëjmë përpjekje që ligjet mbi komunikacionin dhe mbi trafikun që tjetë në koherencë me ligjet evropiane dhe kështu që besojmë. Unë po jo thëmë sot lirëshëm ta që jemi më në kone bashkëtëtare. Në vitin tjetër, sigurisht se kur do të diskutojmi, nuk do të kemi kaq vdekje të qytetarëve në komunikacion, nuk do të kemi as aksidente me kaq numër, prapo është i madh, dhe pse ka reduktim, kështu që ne jemi duke punuar çdo ditë në këtë drejtim. Ne kemi lënë këtë vit duke menduar, më shumë kemi menduar se vendimi i fundit për gjobat, për disa çështje që lidhen me ngasit e veturave, do të sjellë rezultatet edhe pse rezultatet janë të prekshme. Por me gjithatë me rastet e fundit, vdekje se një familje pesantarë që në Dule, nëse zgaboj, edhe disa rastet tjera që kanë ndodhen, me gjithatë në kanë prejkë si Ministri e Punëve të Mbrojtshme, dhe ndoshta, a më s'po them, mund t'jene në reagime, ndoshta nga njëherë dëvënuar, apo një që ka mund të them që trafiku është ka kryen punën në njërë profesionale, sa e që ndodhen vdekje në aksidente, natyrisht që nuk janë përjetimi mirë, por me gjithatë duhet edhe që qytetarët të kenë kujdesin më të madh.
duhet të jetë policë se cili për veti. Se cili qytetar duhet të jetë policë për veti. Të respektojnë regulat e komunikacionit, besoni që nuk do të ketë aksidente të tilla, nuk do të ketë vdekje, nuk do të ketë asnjë rast që i cili do të lëndoj edhe familjarët, po do të lëndoj edhe shtetin. Zotë Zeka, ju që disa herë po thoni, në fakt një pjesë të përgjegjësisë po e lani te vetia qytetare. A keni mendu në herë që me bani fushat sensibilizuese, si të mos në këtë kohën e flugut të madhë të makinave gjatë sezonës dherës? Policia, drejtoria, po thame, trafikut në nivel të Kosovës, që është në nivel të Kosovës, natyrisht në nivel të regjioneve të Republikës Kosovës, po thame, kampanja, fushatat të ndryshme në këndrejtim ka bërë, edhe para disa kohë ka pas një fushat të tillë, sensibilizimi për ngasit e veturave, po si duket nga njerën, ndoshta masat ma shumë ligjore mund ndikojnë se sa sensibilizimi, edhe pse ne kem çdo vit e bëjmë këtë punë. Çdo vit nuk është rast, vetëm ky vit i parë, por edhe vitet e kaluara. Prandaj po e them edhe një herë që ne në këtë drejtim duhet të jemi bashkarisht, pavarësisht pozitës ku jemi, pavarësisht policia apo qytetari, por ne duhet të respektojmë rregullat e komunikacionit. Nëse ne respektojmë binduni që mundësitë janë shumë të vogla për të pas aksidente. Ju e dini, unë e thashë në maherët që ne po mund pohullumtoj mënyra për gjetur mundësi ligjore e cila e parandarën kërën parakushtë për në shëndohë dhe e aksidentet. Me gjithate në një mas të mirë ne jemi arritur, po zdo të që kemi eliminuar krejt. Nuk do të që ne e kemi prunë zero këtë punë, këtë qështje e kemi prunë. Prandaj, ndjesmëria ju është e malën këtë drejtim dhe prapë do të punu atende, duhet të punohet shumë këtë drejtim, duhet të analizohet shumë dhe duhet shikon edhe modelet tjera, ndoshta edhe njëherë duhet të shikon evropiane, modelet që ata i kanë kalu dhe ne të shohim çka mund të fusim në përdorim këto në mënyrë që krejt qëllimi është se si mos na ndodhin aksidente të mëdha, se si mos na ndodhin vdekje të shumta, se për ndryshe do të humbte kuptimi edhe funksionimi i qytetit, funksionimi i policisë do të humbte nëse neve na ndodhin raste të tilla të vdekjeve, çfarë ka ndodhur gjatë këtyre ditëve. Po kjo mos që është marr krejt përfund, po e them. Kjo tasfor që është formuar, ma shumë ka qenë një, është formuar me qenë një preventivë, sësa që është një frikë, një panikë. Ne i kemi dhe krasuar edhe vdekjet e vitit kalumë, sa në ka ndodhë, sa ka ndonë në aksidente, i kemi edhe vitit këti viti, në malë, po ne kemë bo ma shumë përqesje preventive, dhe po shka këtë disa, jo që disa rasteve të mundi, ne ashtu kështu e kemi pas në planifikim, që të sforca të vojnë në kohën e ardhjes së mërgjimtarve, po me gjitha të duke por dhe gjendjen që në ndohë, dhe tëre kemi marrë hapa konkret. Tashme e kanë policinë e Kosovës gjithëmë, do të kenë në zdo venë, në zdo cepë të Kosovës, për të kontroluar trafikun dhe për të evituar prasa, është e mundshme. Po e thamë edhe njëre, nëse nuk është një komponim, një mobilizim edhe i qytetarve në këtë drejtim, edhe një vendisim i lartë i qytetarve, vetëm me mekanizma ligjor, është vështirë të mbullaksohen shumë gjëra, ose të evitohen shumë gjëra. Vetëm me shkop magjik nuk zhillen çështjet. Prandaj, po e përsëris për të dytën herë ose të tretën, i ftoj qytetarët Republikës Kosovës që të respektojnë jetën. Nëse respektojnë jetën, do të respektojnë edhe komunikacionin. Faleminderit shumë zotë Zeka për kohën. Faleminderit për juve. Do qëmë intervistën me zëvendës ministrin e punëve të brendshme Izmir Zeka, i cili foli për masat të institucioneve të Kosovës. Dhe si pas statistikave, nëse marim, jemi në këtë intervist të një më në infomagazin me zotin Ahmed, janë 59 personat vdeku gjatë periudës janar 15 korrik të vitit 2018 nga raportimi i fundit, për derisa shifra dhe më të mëdha ka patur vitin e kaluar. Cili është problemi tek institucionet në trajtimin e kësaj çështje sipas ju? Sipas me numrit të vdekurve për vitin 2017 ka qenë 197, mirë, po nëse marrim numrin, shifrën që e thatë edhe ju, është një shifër alarmante ku komunikacioni për ditë merr jetrat njerëzve.
i kësha bo thirje gjitha institucioneve të mundshme të cilat mujnë me bo parandalim në gjendjen faktike të komunikacionit që kemë për momentin, sidomos ministrisë dhe komunave të marrin masa më të forta preventive me parandalu këto aksidente, sidomos masat preventive merren pe anës policisë dhe gjykatës. Policia do të thotë kjo masa preventive, çfarë konkretisht duhet ndërmjet? Masa preventive të merret, domthonë mos t'ju falet dënimi nga ana e policisë, nga vetë jo sinqert cilët i shkelin rregullat e komunikacionit. Të vendosëm radar statik në përgjendjet në për rrugët tona. Radar statik mund të vendosëm në qytete, edhe në rrugë magistrale, rrugë regionale dhe pse autostrada. Radar mund me qenë radar statik, të cilët vendosen me një automjet dhe lejen me një pozicion, që është ndodhë sot në Evropë, po mund me qenë edhe radar permanent, cilët me një segment rrugor në njërë permanente, a i merë informacionet mbi shkeljen e kufizimit shpejtësisë në atë zonë. Mirë, këto radarët që po i përmend, radarët statike, që i shohim shpesh në botën perëndimore, a mund vendosen edhe në Kosovë? Ka Kosova mundësi, kushte që ta bëjë një gjë të tillë? A është një infrastrukturë e shtrejtë për të siguruar në mënyrë që të ketë një efikasitet më të madh dhe të ketë një kontroll më të madh ndaj shpejtësisë? Nuk është e shtrejtë, po edhe për ku me di çfarë çmimi të jetë ajo, ja vlen mu pagu ajo kur e dim që e redukton humbjet e jetave të njerëzve. E lere më kur kemi mundësi me një numër të gjobave të cilat nga ana e policisë i gjobisin nga sat e par rregull në këtë rast, edhe me ato mjetë mujmë i sigurua radart. Kemi edhe radart për anës të policisë, ku mujmë marrë radart bashkohor, ku në qofë se detektën një nga si i cili ka shkel kufizimin e shpejtësisë në atë segment rrugor, radarin merë informacione dherën e 1 milion informacione, edhe është shumë e mirë që nuk mundet me fshi, me shly në atë rast polici, dherën sa të kthehet në bazë dhe të shkarkën me një databazë ato informacione cilat i ka marrë në atë segment rrugor. Aktualisht, policia e Kosovës, cila është e pajisur me radar, për radarët që funksionojnë në mënyrë normale, patrullat e policisë, a kanë, po e quaj kështu, a kanë mundësi që të shkaktojnë ose të ndërhyjnë që të mos ketë një situatë të tillë? Sa është e pajisur me po e quaj kështu, me nevojat bazike ose me mjetet bazike policia e Kosovës në mënyrë që të jetë në kontrol dhe si për më shumë në trafiku rrugor? Për radart nuk jam informum shumë mirë, po për testet alkoholit në gjak jemi të informum që deri para 2 muje policia Kosovës nuk ka pas mac të testet alkoholit në gjak. Tek 2 muje tutje i ka marrë disa pajise të reja dhe tash e bon matin. Kurse sa i përket radarve, në qoftë se radart fshihen, e fshin informacionet, unë e mendoj që nështë edhe nga ona policisë neglizhohet dhe dikush merë gjobë, dikush nuk merë. Mirë po, radart bashkohor të celetone për vetë sa i fola, këta loj tipë është radart dhe marrin informacione edhe mujnë më shkarku në databazë, nuk mujnë më fshi. E marrin, e detektojnë dherën 2 km, e detektojnë shpejtësinë automjetit, kurse lexojnë tabelen e regjistrimit e lexojnë dherën 1 km gjysë, që janë radar të kushtu shumë, dikona fërse shmimi i tyne kushton 50 dhe dherën 25.000 euro. Nuk është një shmimi pa përbalu shumë, mirë po dhe radar të vegjel cëllë japin dhona prej radarve statik, nuk e kanë nëj kostë të kume ditë sa që së mëne përbalon shteti Kosovës. Për ndryshe imi shtetë e ishdasht. Përmendet alkoholin, më ndonë se një faktor e rëndësishëm është alkoholi për gjithë këta situatë dhe për rrugët e Kosovës. Të flasim dhe të arikujtojmë, në zërat dhe në fjalët e drejtuzve të institucionë, Kosova është një nga vendet me rrugët më të mira në rajon. Të pak të nëse i referohemi autostradave të ndërtuara në vazhdimësi, rrugëve magistrale të përpunuara, pas edhe në përqytete dhe etjerë. Unë mendoj që deri të këto vdekje vinë disa shkaktor tjerë përveç njeri të automjetit dhe rrugës. Është të i kalimi shpejtësisë, përdorimi telefonit, përdorimi alkoholit, mësë respektimi shenëve të komunikacionit, masat e dëbta preventive. Kurse sa i përket alkoholit, unë e këmë paracit një loj testi, ku është një loj statistike në fakt, ku është e cekne këtu edhe është në gjuhën angleze, në qoftë se më lejohet, për shikusit do të... Të ta fokusoj, kamerave të mbajet, lutëm ashtu, të lutëm, po vazhdo?
do ta lexoj sepse nuk është e pamundshme të mohatë men. Ku thot Afrika e Jugut 58% së rrezullat alkoolit në xhak ka aksidente, për këto jemi të fokusu. Kanadaja 34%, Shtetet e Bashkuara të Amerikës 31%, Australia 30%, Franca 29%, Italia 25%, Mbretëria e Bashkuar 16%, Korea e Jugut 14%, Gjermania 9%, Rusia 9%, India 5%, Kina 4%, kurse Kosova 21%. Është shumë e çuditshme që 21% Kosova. 21%. Është shumë e çuditshme që mendohet vetëm lehen edhe këto të ceku. Rusia mendohet që është një ndër vendet të cilat përdorin më shumë të alkool në popullat, mirë po masat preventive të cilat i kanë marrë ato, dikon rëngohet pothuajse para fundit, vetëm dy janë më shumë se kjo, më pak në fakt se kjo, ku zënë vendin me 9% aca është edhe Gjermania. Po. Mirë po, mrena kabinave të nëpër kabinat të automobilave kanë vendosur sistem kamer ku vrejet dhe aksidenti për çka ka ndodhë dhe si ka ndodhë. Kam dëgju, nuk kam informacione zyrtare, po në Rusi më flitet që është edhe kjo mas preventive. Po, 21% që në Kosovës e përmendet. Po. 21% çfarë do të thotë kjo? 21% domthonë është shumë për popullatën cilën e kemi vetëm 1.700.000. Imagjino tash. Po si ka mundësi 21% të detektohet kjo? Po, sipas zonë? Po, zoti Ahmeti, duke e ditur që policia nuk pas ka qenë e pajisur deri para 2 muajsh me mjetet detektuese, pra të nëse shoferi është i alkoolizuar ose jo. Dëgjoj, këto dhëna janë marrë pas luftës së tutje, edhe nxjerrët në mesatare për çdo vet. Këta nuk është që nuk kanë pas mënyrë permanente, për herë s'kan pas pajisje, kanë pas pajisje, s'kan pas pajisje. Edhe ka ndodhur kjo, domethënë është. Po mirë, nëse në shtetet përreth ose në shtetet e zhvilluara, gjë e pa natën, nëse ke komunikim me policin, është testi i alkoolit. A bëhet kjo në Kosovë? Nuk, kam përshtypjen se nuk është bërë. Jo, nuk është bërë. Korrigjo nëse kam gabim. Jo, nuk është bërë edhe sipas informacioneve që kam prej anës policisë thuhet që e kanë pasni pajisje ku gjithmonë sarja më shumë diku na testin e alkoolit gjithmonë e tregoi ke më shumë se sa normal, bile edhe nëse se ke pije alkool, më isha me kriju përshtypjen që ke pije alkool. Ndërsa sa i përket të vdekjeve, unë kam nxjerrë një statistikë këtu në Ballkan, të dhënat e fundit të Bashkimit Evropian. Evropa flet për vendet e treta në zhvillim, ku na bëjmë pjesë në shtetet e treta në zhvillim, ku flitet se Bosnia Hercegovina për mbrana një viti mesatarisht kanë humbur jetën 292 persona, Kroacia 308, Shqipëria 258, kurse Kosova 127. Mirë po, numri popullatës këtyre shteteve të cilat fola veç më herët, Bosnia Hercegovina i ka dikun 3.900.000 banor, Kroacia i ka 4 milion, Shqipëria i ka mbi 3 milion, kurse në sipas statistikave të fundit numri i popullatës jemi 1.700.000, ku flet që jemi një popullat mjaft e vogël për këtë numër të aksidenteve, kurse janë 9.713 persona të lënduar mrena një viti. Domethënë, kurse aksidente në total janë 16.295, që tregon një shifër mjaft alarmante për vendin tonë. 16.000 e më shumë që nga periudha e pas luftës e deri më tani. Jo, mrena një viti janë 16.000. Brenda një viti. Brenda një viti janë 16.000 aksidente. Aksidente, po. Sepse në aksidentet në gjuhën profesionale ndajmë, aksidentet me fatalitet dhe aksidentet normale. Aksidentet me fatalitet dihet domthonë se ka të vdekur në atë aksident. Kurse sinjalistika rrugore si është në Kosovë? Sinjalistika rrugore është mjaft e dobët dhe na kemi trashëguar komunikacionin, thon ndryshe, e kemi trashëguar për sistemit jugoslav dhe nuk kemi punu diçka seriozisht në këtë aspekt. Edhe mos vetëm rrugë janë ndërtuar pas luftës edhe pas një periudhe pas 2008-s në Kosovë. A janë rregulluar, a është punuar mirë, nuk e di. Edhe pse gjithë buxheti ka shkuar në asfalt. Po kjo është problematika ku të tjerët kur ne rregullojnë rrugët, i rregullojnë çu duhet dhe i projektojnë si duhet. Kurse te na lëmanësh pajisjet sinjalizuese për shembull shoq sinjalizimi horizontal e vertikal, nuk e kemi, nuk e marrim si duhet me seriozitet plot. Unë isha edhe në media të tjera dhe një ditë prej ditëve isha edhe në mediat e juaja ku folëm për disnivelin që ju vetë më herët e thatë, Prishtinë Mitrovic edhe Prishtinë Pej, ku ka ndodhë aksidenti aty, unë isha dhe ngrita zërin për mungesë të sinjalizimit, ku në qofë se ishtë dilëshe atë ko, edhe shqeqojshë atë segment rrugor, ti nuk vreshës sinjalizim shajt lajmrimit fare në atë segment rrugor, ishtë vetëm në kufizim i shpejtësisë 60 km/h. Në qofë se ti
ishe personi i cili nuk jeton në Kosovë, është ka qene pa mundshme të vrejhet që ai segment rrugur nuk ka të bëj me një rrugë nacionale, që ma herët i kemë thonë magistrale, apo rrugë rezervume, që është kuvizimi shpejtësisë 100 km në orë, apo autostradë 120, edhe unë e kam lutë Zotin shqyqër që nuk ka... nuk e kemi arterien ndërkombëtare këtë segment rrugor ku veç e fola, sepse numri i vdekjeve do të ishte jashtëzakonisht më i madh se sot që veç e kemi. Po, ata që nuk kanë komunikim me sipër, si qëndron situata tek pjesë tjera, po që tek ndërtimet e rrugëve të reja, tek autostradët dhe sinjalizimi, tek ato rrugë që janë paguar gjithë shumë para, edhe aty qëndrojnë problemet njëjta? Shiqoni, një prej projektuesve në rrugë kohëve të fundit kam qenë edhe unë, projektet kryen edhe jam informuar bukur mirë në këtë aspekt. Projektet kryen në gjendje jashtëzakonisht mirë, po unë mendoj që mirëmbajtja. Jo, projektohen mirë, po ekzekutimi çalojmë shumë. Te ekzekutimi çalojmë shumë te shtresat e asfaltit, imagjinoni ju sa herë na u ka prishur rruga Prishtinë-Fush-Kosovë si rezultat i toneve të mëdhaja. Domthon Kosova e përballon makinave të rënda, që janë kamionet apo. Po, kjo është maksimumi ku na përballojmë një gjendje të rrugës, mirë po tash nëse merrtini peshore edhe ta asiston policia, mundesh me po vet te kamionat çfarë gjendje janë, edhe çfarë ngarkese kanë domthon 45, nështë edhe ma tepër se 45 tonë që e shkatronë në gjendje, si domës dverës, asfalti në ndikimin e temperaturës është i butë dhe e shkatronë asfaltin të ujse tërsisht. Pra, ekzekutimi punimeve lë për dëshiruar, ju, thoni. Nga ana tjetër, policia e institucionet, sa janë të përgatitur në masën parandaluese, po e që e kështu, ose në masat ndëshkuese në mënyrë që të mos përsëriten një gjë e tillë. Po që ishtu gjobat, ose edhe mënyra e vetme po që ishtu tek asistenca në këtë qështje. Për gjobat është folur shumë në Diamedi kove të fundit, sa janë gjobat e repta në Kosovë? Unë mendoj që gjobat bëhen në Kosovë në mënyrë selektive. Që do të thotë kjo? Në mënyrë selektive do të thotë që në qofë se te një dikon, atëherë ty mund shmu falë edhe në komunikacion, gjo që është praktike në Kosovë. Këta kush e thotë kundërten, ose nuk ka dëgju, ose nuk dënë dëgjaj. Ndryshe, halka tjetër e zinxhirit e cila është shkëput për mendimin të emë është gjykata. Unë mendoj që policia Kosovës dhe gjykata e jorë allëherë kanë ronë kundërshtim njënë me tjetërin në raport me aksidentet në komunikacion. Problemi tjetër halka kryesore e cila është shkëput nuk pyten ekspertë. Do më thanë, ekspertet nuk thirën vendin e nxarës të rrëthot me shiritat e verë dhe aty të flas ekspertit, i merë masat. Cili ekspert? A ekspert du tjeti brendë shumë si jashtëm? Ekspert i komunikacionit, ne kemi shumë inxinjerë të zotë mërana Kosovës ku më në bojnë këtë punë. Shumë kolegë të mi më në bojnë këtë punë. Pra ju thoni, policia du të ketë ekspertizën e vetë, a nuk e ka policia ekspertizën e vetë për ta verifikuar se ku qëndron problemi tek një aksident komunikacioni? Dëgjo, policia vetëm e rrëthon zonën, i merë dëmatit cilat i kanë mësuar në policinë në vushtre, edhe kur gjëma thepër, kurse eksperti komunikacionit i dërgohet ekspertiza. Në qofë se, pala nuk është teknaqën me ekspertizin, mas ne i shkohet super ekspertizë. Super ekspertiza mundet më bo një grup ekspertesh ku mujnë me qenë dy e ma thepër, që jorë rralë herë i ka kry fakulteti teknikë, fakulteti inxineris mekanike në Prishtinë, ku në mendoj që i ka kry në njërë jashtë zakonisht mira. Dhe gjitha këto nuk i bën aktualisht policia e Kosovës? Jo, policia e Kosovës nuk i bën aktualisht. Lënda shkon në gjykat, merën dhënat, shkon në gjykat, gjyqi mas nej e thirë një ekspert i komunikacionit, mirë po qaj ekspert i komunikacionit ka raste kur nuk kanë ka dhënat pa mjaftushme, gjo që është ankesa e pi policisë se jo rëllëherës kanë pas asë metër mi morë gjurëm të frenimit. Po, në mënyrë që të regulohet një komunikim dhe njëtë policisë dhe gjykatave, paguan gjobat në mënyrë që të kesh drejt të regjistroj automjetin e ri. Paka shumë kanë njësut disa po e që e kështu levizjet. Në mendoj që problemi është edhe ma largë, edhe ma tutje është problemi ma largë, shumë se sa që e përfolni. Në qofë se na, unë nuk kam rrip siguris, edhe policia është rrën dënimin, jo rralëherë ka ndodhë kjo, është rrën dënimin për shkak të rripit siguris, dhe kur shkën gjykat si thot që ti thot e ke pas rripin e siguris. Kuptën, na kemi probleme anomali e skajshme në mes këtu në dy institucioneve. Unë e mendoj që përpaumar mas e fort preventive, a mas shumë e fort dhe serioze, vdekjen komunikacion do të kemi dhe vitet e arshme, absolut që është në këtë dvjetë. Si e parashet legislacion e parashet që policia mund të merë lejen, shembul, kur të shef që ti e në gjendje dehur, ose i e duke i dhënë makines me një shpejtësi të jashtëzakonshme, të palejuar,
jo vetëm në gjendje dejur, mirë po rastet ku mas shpesht i kemi aksidente në komunikacion janë. Mos te kalimi shpejtësisë në gjendje jo të mirë. Të afër stacioneve të autobusëve, për ballë kalimi, mas në mos përshtatja kushteve dhe ambientit të rrugës, qofse kemi shinë, qofse kemi mas në faktor tjetër i cili e shkakton aksidentin. Edhe deri tek kjo që ju veç e thatë, mirë po neve në lejë... Po e qënë kështu ta merë lejën qënë burg të ke fundit, nëse ti je në shkelje si për të gjitha regullat. Nuk isha mendu që edhe krejta është ashtu. Këtë e bënë shtetet në rajon, këtë e bënë mali zi, po që se ti e i dehur dhe ti kapësh flagrans, duke i dhenë makines, ti shkon automatikisht në polici. Unë e mendoj që ishtë dasht policia të ndaloj personin, mos të lejoj të lëviz në komunikacion, në rast nevoje, në rast se nuk ka kush e merë automjetin, policia do të largoj me mjetet cilat i ka, me mekanizmat për largimin e automjetit, dhe mas këti rastin qofë se nuk i bindesh policisat e policia arrestan personin. Mirë po drejt për drejt më arrestu për shkakt alkoholit, nuk isha thonë, nuk isha mendu pak më ndryshe. Mendoj që të jekën pikt ati. Nështë shkakt i me rezikut përgjithshëm. Po, vetëm të jekën pikt, ose të merët leja patent shoferit 6 mujës e një vetë. Kjo e kështë janë masa preventive, amo t'ja marën patent shoferin, jo vetëm flitet, po t'i marët patent shoferin, atërë të thashojmë që gjendja në komunikacion në rëndë, sepse që fëse arrestojmë në asët personin e dehun, edhe mas 2-3 dite lirohet, atërë qëfar mase preventive kemi marën? Êshtë folur më herët, nuk e dine se qëndëron një gjithë tjilë, se policia ka marë patent shoferin dhe ka lejuar, pastaj ka shkruar gjobën dhe ka lejuar vozitës që të vazhdoj. Nëse një person është i dehur dhe t'ja merë patent shoferin dhe t'je lejon të vozitë për sëri, t'i e veturës, qoftë edhe me një dënim të shkruar, me një letër, ajdo të vazhdoj ta rezikoj ose të shkaktoj një rezik përgjithshëm për gjithë komunikacionin. Nuk ishtë dashtë ashtu. A ka ndodhur kjo më herët? Nuk kam informacionet që ka ndodhë për hirtë vërtetës, mirë po policia në këtë rast ishdoshtë të ndalej personin të aftoj dikon i cili ka patent shofer, në rast të nëvoje nuk ka, atëre të konfiskoj automjetin, mirë po personin e dehur mës të lejoj dëmën të leviz në me automjet, apo të nënshtruat testit alkoholit në qofë se matu tjeshëm të qojnë edhe në qendrën e mërgjente, apo diku tjetër ku mjekët mund në konstatojnë shkallën e dejes. Ne zakonisht temi se 0.5 promila, zakonisht është ajo shkalla e cila lejohet, mirë po edhe për këta mundet me morë gjobëse, sepse personi cili ka pi 0.5 promila mund tjetë në gjendje të nëzhet, i thonë në gjuhën profesionale, nuk mundet saksisht me vrejtë shenet komunikacion është, edhe distancen mes dy automjeteve ku levizëm qoftë në qytet apo qoftë jashtë qytetit. Për gjitha ta që pyesin në këto momente, dhe një pyeti shumë legitime, që dhe të 0.5 promilet të pijet një birë dhe e i dehur? Këto nuk muj me t'ja përgjegje, sepse kjo është punë e dikuj tjetër. E qartë po, cilat e një informatët që i keni? Nuk muj me thonë që është kjo apo ajo, sepse birë mund me pos 5% alkohol, mund me pos 2%, mund me pos 1.5%, nuk e ditë thëmë drejten të ashtë 1% alkoholit, sepse është punë e mjekve, mirë po në qofë se matët, pre instrumentit policisë, dhe është 0.5%, 0.5 promila, atëherë polici ka të drejt të ndalejat nga së dhe mos të ndalejat të lëviz me automjet. Pra ju insistoni se duhet të një reforme thellë që të përmirësojë gjendjen? Absolut po, dhe së dhe mos, unë e kisha mendu që njëna prej masave preventive do të ishte edhe në pejonës të medjave, tjërën sa ma shumë ekspert që të vedisohet popullata. Popullata ka nevoj më vedisohet dhe kisha bëth thirrje gjithë qytetarëve të cilët nuk kanë patent shofer, që mos gjenë kanale për me marë patent shoferin pa merit, gjithë që shkemi dëgju informacionës zyrtare, nuk kam mirë, po kemi dëgju në popullat që dikush nuk mundet me ja patent shoferin se rezultat që zdanë të mësaj ose s'ka mundësi ose s'ka aftësi ose dhe ma keqë kur shkanë me nënshkru patent shoferin nuk dhe në shkrim letëzem, mirë po patent shofer po se dënë, gjithë që është një keqë shumë e madhe që na bëtë si popull. Po, saj përket detyres mediatike në këte e bëjmë, po me gjithë atë në nuk mund të rrimë në rrugë për t'i ndalur vozitësit që e bëjmë shpejt, atë, ne japim rëndësi, me gjithë atë ligje është gjithë shka të ke fundit, ligje duhet zbatuar dhe ligjen duhet dikush të vendosë, dhe për të vendosër ligjen e një institucion. Falemderit shumë për prezencën në Dudi Ahmeti sot në Infomagazin. Falemderit për ftesën dhe mundësinë që ma japët. Falemderit e ju miq për vëmendjen. Ne do të takojmë nesër në terminin tonë zakonshëm. Mirëmbrëmje, qytetarë.